Pas qërit me Luisin ju bashkua grupit të saj, por Olta tërbohet me maestron. Do të shkatëroj. Pas i shkëputi mardhënjen me Luisin, Armando Klëgjeri ju pozicionua në anën e Olta Gijarit edhe pse nuk e pranon. Por maestros edhe me Olta nuk pojecën. Shkak për këtë është bërë zgjedhja e liderit të shtëpis. Teksa ishin duke diskutuar për votat që se cili ka dhënë për liderin, Olta dëgjoj që maestroja ka dhënë votën Kjarës. Kjo e acaroi aq shumë aktoren sa që i bëri të ditur se në mundësin tjetër që do të ketë në dorë, do të apërdor për të nxjerrë në nominim. Ky nuk ri dot pa bërë kështu. Dhe unë nuk ri dot pa i tregu që bën kështu, i ka thënë Olta. Maestro si ngriu buzqeshja dhe ndonse vijoi të thoshte se ajo e kishte gabim fjalët e tij, nuk e bindën aktoren që e kërcënoi, duke i thënë se do ta shkatëronte. Me këtë i thot Luisit, "Të lutem mos më elimino. Tani, nëse mua më vjen një mundësi, ty do të shkatëroj, se zarfin e kuq që kisha, kam ndëruar nominimin." Se ti e di shumë mirë vetëm që të mos dilje në nominim sepse i shpëtove i fundit dhe ishe gati për të ikur, e ndryshova komplet, tha ajo.